Bismillahirrahmanirrahim Elhamdulillah Ossalatu Ossalamu Ala Rasulillah Me emrin e Allahut Me shiruës të më shibërsit Falenderimi i përket vetëm Allahut të madhuruar Pa ashe Allahut dhe bekimit e ti Qofshin për profetin ton Muhammedin a.s. Pse nuk lejohet të festoj vitin e ri Origina gjukimit në bifestat Pa varsisht emrave të ndryshëm të tyre është se ato janë pjesë e simboleve të feve ose popujve. Ato janë shenjë të par dalues me të cilat dallohet çdo fe dhe pasues të saj nga të tjerët. Argumentet e shariatit janë të shumta për kufizimin e festave të muslimanëve në dy festa çdo vit, festën e Fitr Bajramit dhe atë të Kurban Bajramit. Dhe një fest javore që është ajo e ditës së xumas i dërguar i Allahut lavdërimit dhe paqja e Allahut qofshin mbi të thot çdo popull ka festat e tij dhe këto janë festat tona festat e tjera si Krishtlindjet viti i ri e të tjera nuk janë tona por të iftarëve të librit nuk lejohet për muslimanin që ti pranoj dhe të festoj ato, nuk lejohet as të uroj ose të marrë pjesë në festimin e tyre, gjithashtu ndalohet të japë atyre dhurata që janë pjesë e simboleve të festave të tyre. Ndalohet të shiten ato gjëra të cilat shërbejnë për festimin e festave, si ndriçime që zbukurojnë vendin, pemë e ushqime të posaçme. Këto janë të ndaluara për dy arsye. E para ka për me ju muslimanët miratim të tyre në besimin e kot, kufrin e tyre dhe islami ka ndaluar për me ju besimtarët, në ato gjëra që janë specifike të tyre. E dyta, në këto festa ka shpike në fena Allahu të lartësuar. Ibn bën kajimi, Allahu e me shiroft ka thënë, sa për urimin për simbolet e jo muslimanve, kjo është ndaluar si pas unanimitetit të djetarve. Si për shëmbull, nuk duhet t'i uroj për festet të tyre të thot, fest të begat ose gëzuar këtë fest. Kushe thot këtë, nëse shpëton nga rënë në kufër, gjithsesi ka bërë diçka të ndaluar. Nëse refuzon të marrë pjesë në festim, nuk do të thotë se është dashakeqës, por do të thotë se muslimani dallon dhe është i veçantë në besimet dhe simbolet e tij, i ndryshëm nga besimet e tjera. Ndërsa pranimi i dhuratës prej tyre lejohet dhe nuk konsiderohet si pjesëmarrje në festim, dhe as si miratimi i festimit, dhurata pranohet në shenj njësjellie dhe me qëllim afrimiteti dhe thirrje në islam. Nuk lejohet nëse është kurban që e kanë thërur për festën e tyre. Shekhul Islam i bënë të mje, Allah më shiroft ka thënë, sa për gjykimin e pranimit të dhuratës për tyre, në festën e tyre kemi sjaruar se Aliu i bënë e bitalip, Allah u shiroft i kënashu të, i është dhënë dhurat në ditën e nevruzit dhe i e ka pranuar atë. Transmetohet gjithashtu se e Hurera, Allahu i qoftë i kënaqur me atë, ka pasur komshi zjarputis dhe ata i bënin dhurata në ditën e vruzit, gjatë festimit. Ai e porosiste familjen e tij, frutat hajini dhe nëse është diçka tjetër mos e pranoni.